aktivitet me publikun, nga ju që do t'jeni në gjithmonë e kemi patur të skenën me publikun, sidomos me publikun shqiptar që është super publik. Ti e ke pjesë të ndën këtë në fakt, interaktivitetin po. Ja ke kërkuar bështoj edhe të tjerve që janë me të... Unë shëndrojmë një farë momenti, kur hypim në atë skenë, bëhem kështu me turbin, me turbo. Dhe më pëlqen pa fund ta kem publikun pjesë të gjës, pjesë të spektaklit. Dhe publiku ime njeh të gjë, tashmë. Do na zbulosh ndonjë gjë tjetër? Të asaj që do t'jenë këto tre mbrëmja, apo do ju alesh surpriz njerëzve? Po, kemi balet, kemi orkestra, kemi... atëre, ideja ku qëndron, që nësa unë t'i tregoj të gjitha gjëra tani, më thënë, diqet surpriza. Edhe se pastaj, nata e pare, djek surprizën, sepse të gjithë pastaj postojnë foto, video, në më thënë, ata që vi natën e pare janë më të pastër, dhe janë më të pa... më të paprekur nga kjo gjithë, më thënë e shiojnë më shumë, sepse janë ata që janë të partë, pasaj që janë hapin dhe e shpërndajnë. Por ideja është që të do prezentoj, ja, përshëmë, një gjithë që mund të themë është do prezentoj atë që është Mrekullia 4 që është realizova në Koloset e Romës. Tashmë publiku e din që po ka marë përsi për këtë gjë, si eksperiencë, si jetë, që të performojnë në 7 mrekullit e botës, e filloha me të parën fare që ishte ajo e Brazilit në Rio de Janeiro, ke statuja Krishtit, pas ta e shkova në Kin, ke muri math kinez, pas ta e shkova në Petra, dhe u vesha si ata me veshjen e tyre dhe në Jordani, pata dhe fatë që në atë epok nuk ishte lufra, gjëra, dhe janë përbalë shtetet me Izraelin, dhe nga aty pas ta e... Fati fundit ishte Koloseu e Romës, do më thënë nga 7 mrekulli, 3 ka ngelur, dhe ato të treja i kemi në tavë. Cilën pjesë të Koloseu me zgjodhës është në rekonstruksion? Jo, baroj rekonstruksioni? Nuk është i pastruar, është i regullë fare. Pata dhe fatë që performova aty me një orkest me 80 instrumentist dhe 20 në korë, dhe pjesa që u zgjodhës është pjesa e filmit Gladiatori, dhe ajo pjesë do tjetë ajo... Nuk duat ti tregoj gjërat. Ajo pjesë do tjetë pjesë të mbrëmjeve të tua. 18, 19, 20 prill. Nuk desha të atoja, po më rëshqiti. Ma qitë e ti. Sa i vështirë është, Olendja, dalësh në banë të performosh në këto nivele, në mrekullit të botës, si këto që ti përmënde? Shumë e komplikuar. Nuk mendoja që ishte ka që komplikuar. Që në fillim mu duke komplikuar në Brazil dhe komplikimi vazhdojnë dhe ngrijet sa më shumë, sepse nuk janë vendet më të famshme të botës, nuk janë vetëm 7 mrekullit e botës së re, por janë dhe vendet në të cilin shtetet identifikohen në mënyrë të frikshme. Do më thëmë, po të shikosh Koloseun, do më thëmë është një gjë gigante, nuk mund të marrësh asë një thërmijet Koloseut me vete. Do më thëmë, jo më të mendosh të marrësh një copë gurës e një klen, nuk ka, do më thëmë, është e mbajdur si kur është një bizhu, si që mbajt një diamant ke gishti, është i mbajdur Koloseo. Do më thëmë, të marrësh leje dhe të performosh në këto levënd, është pune gjatë, duhen letra pa fund, ko pa fund, djerës pa fund dhe telefona pa fund. Më i vështirë gjithve ka qenë muri kinez, sepse relacionën e mbante ambasada italiane, ambasada italiane ka punuar për 6 muaj, që të mbyllë të letrat, që unë të kisha lejet e duhura, se një leje merësh nga Ministria e Kulturës, një letër merësh nga Trashëgimis, një letër merësh nga Ministria e Turizmit, një letër merësh nga Municipalitet, nga Bashkia e Beijinit. Më thënë, ishte një punë që së mbaronte. Një të gjëra, vetëm në Itali e patëm qikë më kolaj, sepse atje jam i famshëm, më njofre, dhe u po vjenu lejnit kë Kolosea, ju kaloj më shpejt, po në shtetet e tjerë ka qenë shumë problem. Po edhe në përbot të njojnë të, si së njojnë? Po them si, për shumë në Kinë, atë e pop nuk më njëmi. Qfar krenari është për ne shqiptarës është një krenari është zakonshme, të kemi një Olend Qezari që ka këtë loj fame botërore. Në Kinë, në atë periud, nuk më njëknin. Dhe unë ndërko, po bashkëpunoja me Guogan, që pa ta dhe fatin dhe thrisja në Tiran, të koncerti që kaloj. Dhe a ishte instrumentisti më i famshëm i Kinës në atë moment. Më thënë, a i performon në përbot me Lang Lang, me pianisti më të famshëm. Dhe më thënë, liveli është shumë lartë. Por, për para se të ndodhë të kjo gjë, unë kësha bërë vetëm 5 koncerte në Kinë. Kurse, kur ndodhë i kjo gjë, ndryshoj filmin në Kinë.
Jeni në fazë provash, besoj ende, jeni duke punuar baruan për provat dit? Audio kanë mbaruar. Tani sot sapo erdhën në këtë sekond kam ardhur nga Pallati i Kongresëve Shkopës se po i monitoroj vetë, se po e prodhoi vetë, si thajt me Doçka Akademia po e bëj. Dhe po shikoja, është një ushtri, janë 150 veta që po punojnë, janë çunat e ASLV-s që kanë filluar me dritat, me LED-et, me uf, nuk ta shpjegoj dot. Ke suport nga shteti shqiptar? Nuk e kam kërkuar suport në shtetit shqiptar për koncertin tim. I vetmi suport që kam është patjetër Bashkia e Tiranës që më suporton gjithmonë, më ka suportuar në dy koncertet e fundit. Dhe falenderoj shumë. Shteti shqiptar ja kërkoi suportin për Porto Palermo, që është një koncert që nuk transmetohet në fund të vitit në televizor. Aty suporton shteti, sepse ajo është praktikisht një operacion që promovon Shqipërinë nëpër botë. Kurse kjo është një gjë imja që unë e prodhoj me dashuri dhe vendos në Tiranën time të dashur. Dhe më pas e çon ku? Cili është projekti? I pari që është që vjen direkt pas saj është në Tajland, sepse është 75 vjetori i mbretit, nga aty pastaj do lëvizin për në Vietnam. Domethënë është një pjesë e Azisë që fillon. Dhe pastaj pastaj vjen pjesa europiane, varet. Janë të njëjtët njerëz që do të performojnë me ty pranë teje apo je ti dhe ekipi? Gjithmonë të ftuarit ndryshojnë. Domethënë, unë shkoj në Tajland dhe ftoj tre personazhe dhe një komik tajlandez. Domethënë, është e njëjta formulë në të gjithë botën, vetëm janë në çdo shtet janë njerëz të ndryshëm. Këtu unë për shembull në Shqipëri unë po ftoj një italian se është e kam këtu afër. E kuptoj. Dhe